Allahin e Vlad. Ajo shkina në Split që punojshme, ajo, a, ku është? A, Dragica! A, ku? Dragica je sve je dobro. I, Vlado. A, që edhe kjo i bike Dragica, që E, qobra. evo za tebe Që është në skaj, që i është në skaj. za mene. Evo i jednu. Veç për thu që mira? Ja, mirë, mirë, se shumë hongë bëke më tesëm sa ka tënë. Mirë për thu Dragica. Sve je dobro, sve je dobro. Se për njek ligën tone, ta ha. Pej drunja. Ah, A jeni lull? Ja, a jeni mirë. Apo ja u kona? Mirë. Të hongër hoxha me kokër, o hoxha. Një kis puave për gjithë. Oh, Që mirë, mirë, bravo. e mirë, Hashim? Si jeni? Veç Jeni pak. mirë, Respekt. Qysh je? Apo, Mirë, oh, Lora. Si jeni? Lol, ku je Lol? Oh, ta, oh. Ka, si dobro, ja. Mua, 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 mua. Oh, Si jeni? oh, zamën, ja. Izvolite, Izvolte. izvolite. Faleminderit. Të nderuar, U. pleqtë e Republikës së Kosovës. Pranoni përshëndetjet më të sinqerta të qeverisë së Republikës së Kosovës, të baroneshës Ashton, të Hillary Clinton dhe të Nora Istrefit. Respekt për Shahun, për Llomfin dhe për Piunin. Të nderuar pensionistë të Republikës së Kosovës, qeveria e Republikës së Kosovës është e angazhuar që për ju të krijojë sa më shumë vende pune. Pa çfarë pune na pensionist olla ile, për na me miqën kemi dalë pension për mos bën ai gore po. Qërë ti që ato se ta murë topin, i di unë e premtimet e mia, si kryeministër. Premtoa kryeministër se na vjen për fushat. Okej, unë këtu dua të potencoj qartë se qeveria e Republikës së Kosovës është e angazhuar shumë për ju të nderuar pensionistë të Republikës së Kosovës. Ne, ju, po ashtu edhe Vlora, jemi dëshmitar që pak para disa kohe ja u kom rrit edhe pensionet në tërë territorin e Republikës së Kosovës. Kam ardhur unë sot që t'ja u rriti edhe shahun. Do t'ja u baj me tri por figura, të bardha, të zeza dhe të kuqe. Gjithmonë koordinim me shahun e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, me shahun e Bacit Isni dhe me shahin e Bacit Hajzer. Kam ardhur që t'ja u rriti edhe kalin, kam ja u bo me gjithë kerr, sepse kjo është qëllimi im, kjo është vizioni im. Pa kryeministër rritja u bre edhe topat. Jo, se Ne si qeveri e Kosovës do t'ju integrohem sa më shpejt në Bashkimin Evropian, në BE, si dhe do t'ju antarësojmë në Facebook. O, ha, i bona na 65 ditë hina në be, unë hina në varr. Pa çfarë be alla hile det pinë në be, shkojnë 100 vjet, 100 vjet kush po sot. Valla sali optimist ai. 55 vjet Kosova BE, sanska, sanska. Shaki, mbretëreshën, ruje. O, ku je kryeministër që është lun me shoha me topa si me opozitën. Ama mirë të lun me topa. Ne ju premtojmë se do t'i merrni pensionat në banka. Jeste në banka, banka i marrë. Jeste. Ne jemi në bisedime të vazhdueshme me Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe me Naim Abazin. Andaj të ndër... Urdhë? Gishtin, gishtin. Okej, thank you. Thuj se tentel të kesh. Mirë, a mirë. Ne ju premtojmë se do t'ja u rritim edhe moshën e pensionimit, do t'ja bëjmë në 70 Okej, në 70 vjeç, sepse në tërë territorin e Republikës së Kosovës e gjithë rinia është e punësuar dhe nuk ka kush që ti zavendësoj juve në përpuna të nderuar pleqtë e Republikës së Po jo bre vlla, Kosovës. po jo bre vlla, nuk e pote me qit që ty, se unë e moj ta marr me qito, edhe çoj për se ti O, nuk jo, je jo, puna zotri, i. ju e keq kuptuat. Jo, leka, ik, nuk Ai është pak e pyetje. sensibilitet Që ko je. kam kalicën, moj me ta dhon edhe sha, edhe mate, edhe tëna, po tjetër sa çish po du, mos më bën nervoz me gjuhë pa lidhje me qit ty se nuk ka çashtu edhe pikë. Po, E pa Luje topin e banja sha! Pasha zoti ty kur nuk më veç që të paguhet se ti me to palun mirë. Po normal, apo. Ja ble, valla, o kryeminista, a je edhe kryeminista shqiptar edhe për serba? Ju dini se unë jam qeveri e shtetit, e unitetit, e lezetit, e Medetit, E Mervetit, e Mervetit, e Bajram Rexhepit, e Shyrete Belulit, e tërë Fushë Kosovës dhe e gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Jemi unike, transparente dhe e hapur për Vlorën, për juve dhe për Vladin! Vladin. Vlad, bëma halal. Sa Sali, luj, luj, Sali. Kryeministër e muti, bë diçka kryeministër. Merrja Kolin! Mat. Vlad. Kjo vendim i prerë. Ne, ne. Një lumë me topa kë, bravo. Ne, ne. Ne, Po ja bre, ja bre kryeministër, po ka këfa poteza bre, ja bre me hile bre, me hile. Me hile, shqiptar me hile, me hile. Berzi! Ne, Mirë, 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 mat, është hajt, me hile, fare hile. Ja. Dele edhe nesër ta bëj qështu. Urime, A, s'mund ta, a? urime, urime. Faleminderit, kryeministër. Sepse Halal ka. edhe unë me Vlorën po shkojmë, pja bojmë mat Ivica Dačićit, edhe ato mat me dy poteza, urime, urime. Bravo. Urime, Hajde ditën e mirë.